أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم لتكون مدام الله عز وجل صلوات وسلامة محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير عز وجل وعلى شوف بتا فاميل نتي شوق تتي سنشار بسنك ذن بجيثة تا që pasojnë deri ditën e gjykimit. Disa këshilla dhe udhëzime të përgjithshme fetare. Prej këshillave që ne kanë dhënë dietarët islam është se nëse njeriu besimtari dhe besimtarja e kthen kokën prapa djathtas, majtas dhe para, e sheh që shumica njerëzve janë larguar nga feja e Zotit xhallahu ala, ose shumë prej tyre janë largu nga kërkimi i dijes fetare. Pra, nga lakmia e flakt për atë që është, apo që fitohet shpejt dhe largohet shpejt për çështjet e dunjas, kjo gjë i ka bërë ata që të larguhen nga kërkimi i dijes fetare. Përpara ishin njerëzit të rinjtë të angazhuar në përtubime, ligjërata dhe kështu më radhë, tashmë e ke vështirë ta shohësh një gjë të tillë apo edhe ta bësh një gjë të tillë. Andaj fjalët ka thënë Allahu Azza wa Jall, ka thënë i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wasalam janë xheneti kësaj dynjaje. Pra, nëse ki logjik të shëndosh dhe mendje, pra e kupton se e ke shiu një begati nga shumë begati xhenetit Allahut Azza wa Jall, dhe kanë thënë ulemaja mund themi lirisht se është xheneti përshpejtuar për atë cili e kalon jetën dhe kohën duke kërkuar ditë dije fetare dhe çdo dritë, pra gjatë natës dhe ditës, sot se ka thënë Allahu dhe ka thënë dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. Gjithashtu, përkundër vështirësive të kësaj jete, besimtari dhe besimtarja din që e ka një Zot që do të takojë. Gjithashtu e din që ka një shtëpi të përhershme, nga se në këtë botë shtëpia ati, të dhe qete e bukur, gjigante është shtëpi e përkoshme. Tha Allahu Azza wa Jall, men kene jërgju liqa Allah, fe ejnë e gjelë Allah, hile et, kush është person takimin me Allahun Azza wa Jall, takimin me Allahun do djenë, pra shumë shpejt është në vijim. E si për, për të shuje, besimtari pra e shpeson takimin me Zotin e vetë, dhe çdo sfit që i del për para në këtë botë e te i kalon me lesimit me lejnë e Zotit Gjelle Walla. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim. Allahu thrat në shtëpinë e paqes, xhenetin e tij, edhe udhëzon pra në këtë xhenet për të hyrë pran rrugën e drejtë vetëm ata që don ai Gjelle Walla. Që nuk kupton se ka thënë pejgamberi sa Allahu kujdo e jep pushtetin, pasurin, bukurin, por imanin, besimin i jep vetëm atij që do Gjelle Walla. Andaj e ki një Zot që shpeson të takosh dhe e ke një shtëpi të përhershme që shpreson të hysh dhe edhe mos dalësh asnjëherë, ajo është xheneti i Allahut Azza wa Jall. Nga se në këtë botë shtëpia jote pra është sot, nesër ka mundësi që mos të jesh më në te. Andaj lufto për takimin me Zotin Xhallahu ala, puno edhe puno për hyrjen në shtëpinë e përhershme, xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Andaj pra kënaqë Allahun Azza wa Jall para se që të takuash me te, edhe rregulloj edhe përgatite shtëpinë xhenetin ton pra para se të zhvendosesh me te. Nëse marrim krahasimin me këtë dunjë, e vërejmë që njerëzit para se me dalë banesë tre, shtëpi tre, përgatiten me vite të tëra, muaj të tërë, lloj-lloj komoditeti, vetëm që të ndjejnë pastaj më vonë rahati, ani pse tash kohë harxhime dhe lodhje, punojnë se e dinë që i pret një shtëpi e bukur e këndshme, rahatshme. Kështu duhet edhe më shumë të punojnë besimtarët dhe besimtarja për xhenetin Allahut Azza wa Jall. Qëllimi pse i e kriju i nderuar i vëllezër dhe nderuara motër e dini. Ajo është ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Që të adhurosh Allahun Azza wa Jall pra dhe të mos adhurosh askë tjetër. Andaj çdo ditë, çdo mëngjes, çdo mbrëmje drejtoj Allahut me lutje. Kërkoj atij ndihmë xhallahu ala në të gjitha çështjet, si çështjet e fesë, si çështjet e kësaj bote. Andaj ndjek rrugën të cilën
e kanë trasu, pejgamberi i Allahut, të zgjedhur të tij, një rrugën të cilën e kanë trasu shokët e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, gjithmonë duke ecë paralel me dy gjëra, duke shpresuar vazhdimisht mëshirën e Zotit xhelalu ala, por njëkohësisht duke u friksuar nga dënimi i Allahut azza wa jall. Gjithashtu kanë thënë ulemaja, pra besimtari ka mundësi me arrit lumturinë këtë dënjë me katër gjëra kryesore që i ka cek në hadithin e vërtet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thënë nëse i posedon katër gjëra, atëherë nuk pris punë se çfarë të ka mbetur mangësi nga çështjet e kësaj dënjoje. E para është ruajtja e amanetit, e dyta pra është sinqeriteti në fjalë, e treta morali i mirë, dhe katërta furnizimi halal. Gjithashtu hadithi i vërtetë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse dëshiron të të zbutë zemra, atëherë jep ushqim nevojtarëve dhe ledhatoje fërkoje kokën e jetimit. Secili prej neve pra ata kohët dhe përjeton nga njerë ngushtimin e zemrës për shkak gjunaveve edhe të metave, dhe ky çlirim dhe ky ngushtim pra largohet dhe vjen çlirimi nga ngurcimi, pra duke i ndihmuar nevojtarëve dhe duke përkthyer kokën e jetimve. Nuk ka dyshim që po i afrohemi sinë së dimrit dhe normalisht fillon pastaj me pas ngrica nga më të ndryshmet. Kështu është edhe puna e mëkateve. Ato krijojnë ngrica dhe dyrmë që janë hapur para ngricave, tashmë është vështirë të hapen, për shkak se mëkatet kanë krijuar ngrica në trupin e njeriut, zemrën, syrin e tij, mendjen e tij, edhe në të gjitha sferat e jetës. Andaj bëje të mundur që do thotë këto ngrica ti largosh ose ti shkrish me pranverën e ibadeteve dhe adhurimeve. Dhe për ibadeteve që më së shumti i rronon këto ngrica të mëkateve, këto bllokada është dhikri, përmendja e Zotit xhelalu ala. Kanë thënë ulemaja, kush e shpeshton dhikrin dhe tregohet i vërtet me pendimin nga mëkatet, me lejnë e Zotit xhelalu ala ka për të arritur shpëtimin, suksesin, qetësinë shpirtërore, do të ketë ndërgjegje të pastra dhe do të kryen të këqija që i ka varë. Fadhil ibn Qayyim rahimullah, vërtet në zemër ka ngurcim, të cilin ngurcim nuk e largon asgjë tjetër përveç përmendja e Allahut azza wa jall. Andaj njeriu duhet që ta kuroj në zemrën e tij, ta kuroj ngurcimin e zemrës së tij me përmendjen e Allahut azza wa jall. Transmetuar se El-Mualla ibn Ziyad të thot, tregon që edhe një herë tek Hasan al-Basri radiallahu anhu tha, ankuam për ngurcin që kam në zemër. Ai tha, shkrije këtë ngurci me përmendjet e Allahut azza wa jall, nga se zemrës kur i shtohet shkujdesi harresa, pra i shtohet edhe më shumë ngurcimi, dhe kur largohet kjo shkujdes, kjo përtasi, kjo harresë me përmendjen e Allahut azza wa jall, me lejen e Zotit e xhelalu ala shkrihet, pra do të thotë edhe ngurcia, ashtu si shkrihet plumbi në zjarr. Pra ngurcia e zemrave nuk shkrihet ndryshe me diçka tjetër, siç mund të shkrihet shpejt dhe lehtë dhe tërësisht me përmendjen e Zotit xhelalu ala. Nuk ka njeri pra brenga, mirë po këto brenga largohen pra vetëm me shprehen la hawla wala quwa illa billah, dhe gjithnjë duke u bazuar në fjalët e vërteta, udhëzimet, perlat e pejgamberit, pejgamberi sa ku thot, ku ti shpeshton brenga dhe pikëllimet, le ta shpeshtoj fjalën la hawla wala quwa illa billah, që do thot në gjuhën shqipe s'ka ndryshim e as fuqi pa ndihmën e Allahut azza wa jall. Gjithashtu i nderuar i vëllezër e motër, mos u prekupo me gjërat e kaluarës, gjërat që do thot ke humb në kaluarën, apo s'ke qenë mirë në aspektin e shëndetit, apo ke humb pasuri apo ndonjë punë të kësaj bote. Aja që duhet jetë pra te këti prezente është përmisimi i të tashmës dhe përgatitja për të ardhmen, dhe çdo angazhim pra i tepruar pra me të kaluarën tënde, sidomos me gjërat që i ke humbur, e prish rrethllëkun e të tashmës dhe rrezikon ardhmërinë tënde. Andaj bëhu në mesatar në të gjitha çështjet. O ke dalike xhalnekum ummeten wasata. Ne kemi ju kemi bërë ummeti Muhammed sem ummet mesatar. Andaj bëhu mesatar në të gjitha çështjet e jetës tuaj, qoftë me gjërat që ndërlidhen me këtë botë apo edhe me gjërat që ndërlidhen me fenë e Zotit xhelalu ala. Bëhu mëshirshëm me krijesat e Allahut azza wa xhel. Angazhom me të metat edhe çështjet e tua
Së pari pastaj angazho me ndihmën e të tjerëve, nga se ka thonë pejgamberi selam, khairu nasi anfa'uhum linnas, njeri më i mirë, pra është ai i cili i ndihmon dhe është i dobishëm për njerëzit. Gjithashtu na gjithë e shënojmë, e synojmë mëshirën e Zotit xhallahu ala. Dhe për shkaqeve kanë thonë ulemat që sjellin shpejt mëshirën e Zotit xhallahu ala dhe sigurt është shpeshtimi i istighfarit. Nga se ne jemi gjunaqar dhe nëse nuk bimi istighfar, si ka mundësi me kapluar mëshirën e Zotit xhallahu ala? Për të arsye bimi istighfar sa më shpesh, nga se nuk e dim që kur na kaplon mëshira e Zotit xhallahu ala. I dërguar Allahut nuk ka pas gjunoje. Gjithaj ka falë Allahu azza xal tashmë të kaluar mund të ardhmë. Mirë po transmetimet pra që i kanë ardhur nga pejgamberi selam, pra është sa i ka kërku rreth 100 herë në ditë istighfar pra te Zoti xhallahu ala, çish ka transmetuar Imam Tabariu në Xhamiul Kebir. Dhe Sheikh Albani ka thënë se hadithi është i vërtet. Allahu azza xal ka thënë kërkoni falje nga Zoti xhallahu ala dhe kthehuni te Allahu me pendim, me të vërtetë Allahu është mëshirëplot dhe ka shumë pra gjithë mëshirë. Istighfari kanë thënë ulemaja ka pozitë lartë te Allahu azza xal. Dhe ai istighfar apo forma më mirë është kërkimi i faljes. Andaj kërkimi i faljes nuk bëhet, do thot vetëm me gjuhë, atë fjalgoje, por duhet bëhet me zemër edhe me gjuhë. Nëse ai i cili e thot astaghfirullah vetëm me gjuhën e tij dhe nuk kërkon falje te Allahu azza xal me zemrën e tij, këtij personi nuk i bën istighfari dobi, edhe nëse thot me 1000 herë gjatë ditës astaghfirullah. Gjithashtu thonë ulemaja istighfari pra është kërkimi i faljes, dhe realiteti i tij është njeriu të thotë astaghfirullah, kërkoj falje te Allahu azza xal, dhe kjo duhet qëtë e shëshruar vazhdimisht me pendim sinqert. Dhe kjo është istighfari i plot dhe i kërkuar, ndërsa istighfari pa synu pendimin, kanë thonë ulemaja, llogaritet istighfar i mangët. Nëse nuk arrin i nderuar vëlla dhe ndërmuar që ti jesh prej të devotshëmve, s'pa ku garo me ta apo hyn në rrethin e tyre. Thot Ibn al-Xhejbi rahimullah, nëse nuk arrin të garosh me të devotshmit në veprat e tyre të mira, atëherë mos hezito që të garosh me mëkatarët në pendimet e tyre. Pra s'ke mundësi me qenë për grupit parë, pra bëhu s'paku të grupi i dytë duke rënë istighfar shpesh edhe dita duke u pendu fort Allahu azza wa jall. Gjithashtu prej çështjeve që duhet ketë kujdes besimtari që prej thënieve transmetohet se ka thënë Imam Sufjan al-Thauri, të ulum ata njerëz që ta paksojnë lakmin të jetës së kësaj bote dhe vazhdimisht nxitin ndaj botës tjetër. Thot ki kujdes mos ul me njerëz të cilët lakmojnë shumë këtë botë, të cilët flasin vetëm rreth kësaj bote, biznesit dhe kështu me radhë, nga se këta njerëz edhe ta prishin zemrën, edhe ta prishin fen. Shpeshtoje për kujtimin e vdekjes dhe kërkimin e faljes për mëkatet e kaluara. Lutë Allahun për pjesën e mbetur të jetës që të ka mbetur. Dhe kjo e ka bazën tek hadithi pejgamberit selam, udhkuru hadi me ledhet, përkujtoni atë që u aprish nga sitek dhe bota e është vdekja, edhe hadithi që na këshillon pejgamberi selam që të zgjedhmi me këmbë, po shoqërohemi. Çdo vepër që nuk përmban sinqeritet, do ta dim që edhe nuk është përputhje me sunetin e pejgamberit selam, do ta dim që një vepër e tillë është e bërë pluhur dhe hi, edhe në pranot Allahu azza wa jall, duke u bazuar gjithmonë në fjalët e Zotit xhallahu ala, që Allahu azza wa jall thënë, ne i kthehemi ndonjë veprë që e bën ata dhe ne e bëjmë atë hi dhe pluhur për shkak ose mangësisë sinqeritetit, ose kjo vepër nuk është bërë sipas sunetit të pejgamberit alayhi salatu wa salam. Thotë Ibn Qayyim rahimahullahu në lidhje me këtë ajet të surës Furqan, ajeti 23, fa ato janë vepra që janë bërë në përputhje me sunetin, ose është vepër e cila është synuar diçka tjetër me te, përveç fytyrës së Allahut azze wa jall. Gjithashtu thot Ibn Qayyim rahimullah, shejtani nuk vjen që të shkatroj atë që është rënuar, por vjen të shkatroj atë që është e ndërtuar. Nërsa zemra është kujdesur, është vend strehimi i shejtanit të mallkuar. Gjithashtu kanë thënë ulemaja, për shenjave të lumturisë së njeriu është se i lartësohet kryera veprat mira, dhe veprat e mira i krijojnë gjithmonë përputhje me sunetin. Shoqërohet me njerëz të mirë, ka moral, edukat mirë me vëllezërit besimtar. Ju sjell dobi krijesave, kujdese për muslimanët dhe e ruan kohën. Gjithashtu prej gjëjave që duhet me i ditë besimtarët dhe besimtarët është se asnjëherë nuk guxon me u mashtru i nderuari i Allah dhe nderuara motër se unë jam duke u fal, kam lexuar shumë hatme, kam agjëruar shumë kështu me radhë. Tash po pushoj pak. Na duhet me ditë që imani te besimtarët e Ahlus Sunnah wal Jamaa shtohet edhe paksohet, shtohet me ibadete dhe paksohet me gjunohe. Andaj prej shkaqeve që e shtojnë besimin imanit dhe kurajon për të bërë punë të mira, kanë thonë ulemaja, është leximi i biografisë së pejgamberit alayhis salam. Zotën të gjitha grupet që pra
i veshën islamit dhe bëjnë gabime në emër të islamit është mangësia e tyre që nuk i lexojnë asnjëherë jetën e Resulullah sallallahu alajhi wasallam. Pse më lexo për shkak se në te ka edukim zemrës, shikimit, dëgjimit, mirësjelljes me familjen, kuqshit, muslimanët, jo muslimanët, edhe kështu me raportin shoqëror, raporte bashkëtorë, familjare, gjitha aspektet ai ka qenë shembulltyr. Për të arsye, kur ta lexosh jetën e pejgamberit, jetu lexuar për një njeri i cili ka edukat dhe moral të lartë dhe të plotë. Po inne kelala kullu fina adhim, dhe ne të kyt kemi stolisur me moral të lartë o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Pra ju keni shembull tyre më të mirë pejgamberin alaihi salatu wassalam. Gjithashtu prej çështjeve që duhet me lidhë është se gruaja më e çmueshme që duhet ta zgjat besimtari është gruaja e cila ka besimin e pastër. Andaj besimtari e ka obligim që ta kërkoj një grua me besim të pasur, po dhe grua një besimtar me besim të pasur, nga se nuk ka lumturi të vërtet në këtë botë, as botën tjetër, përvese me besimin e pasur dhe të vërtet. Suksesi nuk është në shtëpinë të cilën jeton, pra as nuk është person që ti e shoqëron dhe as rrobë që ti e vesh. Suksesi është një shi që kanë thënë ulemaja në formë shiut, që kur Allahu e lejon të bjerë një jetën tënde, ti kur nuk do të piklohesh. Prandaj, ujite këtë pemë dhe kërkoje këtë shi me fjallën e Allah, me fjallën e Zotë Gjellewala, o ma të ufiqi illa billah, sukses jem pra në varët tërësish nga Allahu Azze o Gjell. Dhe kjo bëhet me namaz lutje, me ndim të mirë për Allahu Azze o Gjell, me ndim të mirë për njerëzit, pra edhe t'jeshi bindur që sukses jo tërësish varën nga Allahu Azze o Gjell. Dhe këto pra e bën do thot vetëm apo e kupton vetëm kur e sheh taktikën e jetën tonë. Nëse Allahu të di lehtëson kryerjen e ibadeteve, jep me kuptuar që Allahu po do më don sukses dhe më të bëj të suksesshëm. Dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i nderuar i Allahut dhe i nderuar motër, çdo herë dhe vazhdimisht duhet të jetë pra dashuria e parë ndaj krijesave. As nana, as baba, as vetja jote nuk duhet të jetë më dashur tek ti për ty se sa dashuria ndaj pejgamberit sa tek to e kemi me rasin e Omer ibnul Khattabit, kur i tha pashallahu ja rasulullah du më shumë se vetë se familja, pasuria, edhe kështu me radh. Pejgamberi sa tha hala jo, ja Omer suplesu. Atë tha ja rasulullah du pashallahu edhe më shumë se vetë, tha el ana ja Omer tash ta të plesu dashuria për ne më që duhet dashuria ndaj me. Dhe Allahu subhanehu ve provoi sahabët burrat më të mëdhej me ajetin Kur'anit, kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Fat nëse dëshironi me ditë ajo don Allahu Azza wa Jalla, me fitu dëshironi Allahu Azza wa Jalla fattabi'uni. Pra pasoni mua, tha pejgamberi alayhi salatu wasalam. Për ta syer ka thënë dërguar Allahu, askush nga juve s'ka besuar pra derisa të jam unë pra më i dashur tek ai se sa familjet e tij, prindët e tij, wan nasi ejma'in, dhe gjithë njerëzit në përgjithësi. Në lidhje me këtë hadith kanë thënë ulemaja, kjo hadith na jep me kuptu dhe është argument i qartë pra se dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është obligim dhe është parsore mbi çdo dashuri tjetër ndaj krijesave, qoftë prindërve, fëmijëve, po edhe njerëzve në përgjithësi, po edhe vetë vetes tonë. Dhe shenja e kësaj dashurie është bindja ndaj Allahut Azza wa Jall dhe do thot dëgjimi i Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. O me yuthi Allahu rasuluhu faqad faza fawzan adhima. Dhe një gjësi ai cili i nështohet Allahut Azza wa Jalla dhe Allahut Azza wa Jalla dhe pejgamberi ka kur fituara të mëdha. Dhe kush nuk pin nga burimi i sunetit pejgamberit selam ka po të vdekur pra dhe i jetur duke qenë jetur në ditën e bidateve dhe rrisive. Kan thonë ulemaja, puna pak me sunet është më e mirë se sa puna e shumë me rrisi dhe bidat. Kush bën një vepër me sunet, në sunet Allahu ja pranon punën e tij, ndërsa kush bën një vepër në rrisi dhe bidat, Allahu Azza wa Jalla e refuzon punën e tij dhe rrisinë e tij. Nësa për fatë keqë, në asot, apo shumë prej muslimanëve, nga dopsia e islamit, pra të tyre, jetojnë duke pasu jo besimtarët, a kënej, thonjë që kemi qef me dekësi Ebu Bekri dhe Omeri. Andaj, duhet besimtarët dhe besimtarët që vazhdimisht të stolisit në këshilla të ulemave, në mënyrë që tjetë në trendin e ecje dhe ecje dhe zhvillimit të imanit dhe besimit të ti. Allah në mësuk me kuptu drejt këtë fi, këtë islam, na mundsof me qenë kanar me këtë fe, edhe me darë për kësaj bote duke qenë fëqe bardhë. Ajdi më smiru, alhamdulillahi rabbil alamin.